telenovela, këta po e bëjnë telenovelën. Ai vetë që është hartuesi telenovelës. Telenovela mbyllë fare kollaj. Pastaj ka lënë historia tjetër. Këta po e bëjnë se pashë një kishe bërë SBE-ja sot një për portalet, e për media online. Dhe ata thoshin këta gazetarët e kronikës, o vlla, pse i merr ti deklaratat aty, mos i nxjerr. Nëse ti nuk qesh, unë s'di në një portal që publikon një gjë që aty si shet. Se kjo është termi sot. Mua nuk më intereson të dalë se ti s'e nuk kisha bërë një portal vet, edhe dilja te portali im, smersha mos vihet aty në emision. Po thoshë lexoni portalin tim, edhe mbarohet historia. Dhe si do ta sqaroj këtë gjë? Do ta sqaroj këtë gjë sepse vazhdimisht në daljet që kam pasur mundësinë ta them dhe unë jam detyruar të dal në se nuk e kam qejf të live-in, po jam detyruar të dal live pse prej censurës. Po na qejfnin, po na censuronin. Emisione që kanë ndëjuar me muaj të tërë që nuk jepeshin. Si jap të zotë? Drejtori i raportohet pronarit ose i raportohet X ministri ose kryeministri, sepse ata janë, ata punojnë me CC, ne punojmë, ne jemi akoma me pus. Se emisioni Xhungli ke pas të problem. Po sigurisht më kudo është ajo. Tani mos bëjmë sikur kjo është kudo, ka qenë, është dhe besoj që do të jetë, se ne kjo është bota sot. Biles po të ankohen figura botërore që po censurohen nga Twitteri, nga Facebooku, nga treqëmet. Sigurisht studio televizive me sa kanë vënë ke qenë i lirë thuash në studio kur je live, kur emisioni është me regjistrim. Nuk është dhënë, po s'filloj të numërojnë se janë ca emisione shumë interesante. Pra, kur emisioni është live, dhe unë kam gjetur këtë mënyrë që t'i shpëtoja censurës. Ke pas probleme të natyre? Se të dy jeni autorë të dy emisioneve shumë. Ta mbaroj këtë gjë. Pra, unë jam detyruar të dal live, edhe pse madje kam përdorur një metodë tjetër dhe në emisionet live. Mëftonin për një temë tjetër, dhe unë nga mezi emisionit hapja një, çu nxjerr ato letra, thoshë dalë se kemi edhe këtë gjë, sepse kshu i kam nxjerr gjë, sepse do të ka rrugë tjetër. Tu kemi shkuar. Dhe fakti që këto kohë, ose këto vite, gazetarët e aktualitetit janë më prezent, është e para sepse për shkak të lëvizjeve që bërej kryeministri lart, mbamendi, dha një urdhër ai që deputetët e majorancës nuk duhen përballë deputetëve të opozitës, e ngelën panele politike. Analistët politik janë të lezushëm dhe dihet ku do ta, sepse në futbolli dihet ku do të çojë pasin ai dhe i ke dalë nga loja. Atëherë informacion nuk kanë. Ata janë bërë si me panela, ata informacion nuk, se ata e bëjnë këtë gjë. Ata thonë këta e shkatruan thotë, ata ustallarët thonë e bën këta. Pra, ata informacionin e kanë zero. Kur them e kanë zero, e kanë zero. Ata merren me lëvizje kot. Ne dim kur të vi fushata, ai Rama shumë i qartë, Berisha shumë i qartë, Meta shumë i qartë. Ç'a analizat do i bësh ti atyre? Dhe atëherë dashur pa dashur, po kjo ndodhi në Itali përpara dhe meqense moderatorët e emisioneve Prime në Itali futën aktualitetin, po Italia ka mafion dhe ne dim çfarë mafie kanë ata. Prandaj italianët u përqendruan te kjo. Erdhi kjo gjë ndodhi edhe në Shqipëri. Mos kujtohu se un kam një qejf të madh që mbasi kam qenë gjithë ditën, kam parë nënën dhe babain aty djalit, ishte djali vetëm. Ë, që çanin edhe sot e kësaj dite dhe s'ka një përgjigje atje, e kam të lehtë që dalë të flasun në ekran. Pra ky është problemi. Dhe vim te pyetja që bëm, pra te situata sot. To ngjarjet e muajve të fundit, të paralajmëruara edhe në këtë studio, që do ndodhin, sepse për çfarë vim vërdallë në për terren? Ne vim vërdallë që të lexojmë situatën, perspektivën, se atë që ndodh sot merret ai që bën matjet, ëh, dhe ai reporteri i ditës që mbulon atë punë. Unë se bëj dot atë që bën një reporter sot në 8 orë atje, sepse nga që kam kaluar atë fazë kam shumë të vështirë të kthem prapë atje. Dhe ç'a pashun atje sot, po them, tek ajo. Ai djali i jesh ka asnjë lidhje. Ka dalë për të pirë një kafe, e ka gjetë Yll Ibrahimi që ka shpinë ka tret, i ka thënë, ore kam qënë, kam pirë pak më qo deri të shpia, sepse e ishin komshin njërin ka të parë, njërin ka tret, i ka hip makinës djalin timon, ka hyrë aty të shpia. Më menë që ka hyrë të shpia, ishi një vënd gjarje që unë habita, do më thënë, në një, se sësha qytet ta më Milotin. Qytes? Qytes. Në një vënd, aqë të mbyllur, kishin qëlluar tre kalashnikov. Tre kalashnikov dhe kishin hedhur 120 gjoje, pra që kishin ndërruar dhe karikatorët. Predat ishin blind shpus. Edhe pse në fakt viktima nuk janë vrarë blind. Është vrarë pasi ka dalë nga blindi. Pra ka hapur derën e blindit dhe aty e kanë qelluar. Blindi është i një shtetasi nga Shkupi, në ato mjetet e fundit, sigurisht që ka i kosto të lartë. Ati personit ja ka dhënë dikush për të mbrojtur, një nga ato personazhe që flasim ne. Ja ka dhënë për të mbrojtur. Në fakt, ditën që duhet ta mbronte Blindi, aty si hyrin punë, sa ta pritën sa të hapte derën dhe hapën zjarr. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.